Atere, jemi këtu te Gjiri Anglezit, që i thonë vëndasit, dhe në siguri e ka marë emrin nga zbarkimet që bënin aleatot në atë kohë. Jam këtu me profesor Gjuhin. Profesor, atere, është një vënd që ne bëm 2 orë të vinim nga Vlora, dhe është një lloj fjordi, pastaj shtegu që ngjitet lart në mal dhe mbrapa i bie 10 dukati pak a shumë. Pse e zgjodhën anglezët këtë vend dhe sa kohë ndodhën këtu? Atëherë ky vend paraqit interes për anglezët dhe për amerikanët në kohën kur ata zbarkuan në Sicili dhe nga Sicilia zun Italinë e jugut, themi. Dhe bazat që i kishin në Kairo, të aleatëve, deri në atë kohë që tu është edhe këto grupet në Greqi, në Jugoslavi, vinin nga Kairo, kaluan në Barit Italisë. Aty u vendos edhe seksioni i zbulimit amerikan. Bëhet fjalë fundit 43-shit. Jemi në korik të 43-shit, u pushtua Sicilia, u çlirua Sicilia nga anglo-amerikanët, dhe mbas një muaj, edhe gjithë Italia jugu. Dhe në Bari u vendosë qoftë seksioni i zbulimit ushtarak anglez, qoftë seksioni i zbulimit ushtarak amerikan, këj fundit i drejtuar nga një personaj i njohur, Harry Fudsi, i cili kishte qënë dietë drejtori shkollës të famshme amerikane në Shqipëri, dhe si shumë të tjerë, se dhe në këto grupet që erdhen, që desantuan në këtë vënd, ishin jo ushtarak, ishin civil, edhe vullnetar. Për shembull, këtu tek Gjiri Angleze, që se pati një mision anglez dhe një mision amerikan që u vendos diçka më poshtë. Dhe veproni në mënyrë pavarur, po dhe koordinoheshin, sidomos kur vinte puna me Barin, apo jo. Do më thë ndonjëherë zbarkonin edhe anglezët këtu ke gjiri amerikane, ose amerikanën dhe gjirin e anglezëve. Dhe kishin, si thuash, plane operacionale të veçanta. Ishin grupe të vogla që zbarkuan fillim nga 4-50, nuk mungon të kur radisti. Për grupin amerikan, radist ka qeni një Spiro Rucci nga Dërmiu, qytetar amerikan i lindur në Amerikë, po që dinte Shqipen dhe ishte situash nga vëndi, nga zona këtu. Kurse të anglezët, kryetari grupit, shefi i grupit, ishte një personaj shumë simpatik, ishte majori Anthony Quail, i cili ishte aktor në jetën civile në Britaninë e Madhe. Kaluetur shumë film atë gjë për ngjarje të luftës së dytë botërore. Edhe para luftës kaluetur në një film, po mas luftës së dytë botërore ai kaluetur shumë filma dhe aktor shumë i njohur, simpatik. Dhe është interesant se ky zvendësoi një përpara ti kishte qenë një shef tjetër i grupit anglez, një që quhej Phil, në mos gaboj, po i cili nuk e kishte për zemër këtë vend. Edhe si që të regojnë vetë nuk donë të vetëm këtë, se edhe këtu edhe mua mu fyën këmbët, apo s'donë të Shqipërinë në përgjithësi? Në përgjithësi, a i me këtë jetë ashpër, se këta flini në guva, në guva, në kushte shumë të vështira, thonë me akrepa, me lakuriq natë e imaginoni, ma di ndo njëri dhe usë mullë, dhe këtë fjendi ndë një vetëm pak ko, se këto grupet erdhen nga Bari, u vendosën në tetor në Nëndorë, kryesisht në Nëndorë u vendosët, këtu dhe fildi, ma dhe thonë edhe kolegët e ti në shënimet, edhe në kujtimet që kanë shkruar mas luftës, në të kuptohet që plagosi vetën me dorën, me dinamit, sepse të shkonte me dinamit, Më falë, kulturën e gjuhet jështë me dinamit, ata na e pas kanë dhënë edhe. Nga ta e kemi mësuar të mirët, edhe në i të keqe, nga ta e kemi mësuar sigurisht. Dhe aju plakosë dhe iku, por ishte rinte i vetmuar, ishte dhe tip depresiv duke të kësildi, dhe erri pikërisht Anthony Quail, që ishte një tip tjetër, i cili gjithi shumë mirë dhe në popullësin, se a i shkonte vetë në misione, shkonte në Dukat, shkonte në Dërmi, shkonte deri në Vuno, shkoj deri
në Vranisht, në edhe në Kuq. Profesor, ndoshta anglezët kishin edhe një qasje pak si fodullë koloniale ndaj njerëzve. E thonë dhe raportet amerikanëve dhe me amerikanët nuk shkonin fort mirë. Me përjashtim të Quelli, që ishte një tip solar, i qeshur, i këna e gëzonte, e shionte qënje në këtë vënd të ashpër, ja, si që është këtu, i izoluar. E mërtës si aventur. E mërtës si aventur, si që e kanë anglezët, dhe a i kishte raporte shumë të mira me shefin e misionit Amerikan, që në atëko ishte Mekedu. Mekedu kishte pasur një karirë ushtarake, por kishte studiuar dhe në Itali, dinte Italisë. Në fakt, më fal të bëj një ndërhyrje. Amerikanët shërbimin sekret e krijuan pikërisht gjatë luftës së dytë botërore, sepse më përpara nuk kishin pasur. Në vitin 1942, shërbimi ushtarak, domethënë amerikanët daton. Fillesat e shërbimeve sekrete amerikane. Është pikërisht kjo OSS-ja, që quhet zyra e operacioneve strategjike, e cila ishte paralelse e CIA-s së soqme, amerikane, dhe me këtë duke kishte në grupin e ti thash radistin Spiro Ruci, nga Dërmiu, kishte dhe një kroat që quhej Nik Kukic. Nik Kukic i cili ishte Ballkanas, pavarësisht i lindur në Shtetet e Bashkuara, por edhe ai ka qenë shumë aktiv. Jashtëzakonisht aktiv, domethënë jo izoluar, dilte edhe nga ky vend i izoluar dhe shkonte mbante kontakte me agjentët e tyre. Tani baza e tyre ishte fshati i Dukatit, me cilin, me fshatin, kishin një lloj marrëveshje, me një fjalë, qoftë anglezët, qoftë grupi amerikan. Kishin një marrëveshje, të mas cilë Dukatasit i qëndruan korrekt, domethënë nuk i treguan, tek Gjermanët, të ndërkohë kishin atë Gjermanët, apo jo, që në verën e vitit të 23, kishin filluar kolonat e para. Në vitin, në nëndorë, kur erdhen këta 23-shit, Gjermanët ishin e ndosur në Vlorë, kishin dhe një bazë këtu në, po themi, në majtë të Llogaraz, kishin një garnizon, i cili bënte lidhje me Vlorën, pasaj dhe me bazat e tjera që kishin e i marë. Dhe Dukati i punizonte dhe me ushtime, në këto shpatet këtu sipër kullosin bakti, Dukata si cilin ishin karaburun i njifej si ishin kullota dhe si tuash i punizonin dhe në të njëjtën kohë i ruanin, do më thënë Dukata si ti kishin bën qofta angleze qofta amerikane në njëri i cili në teritorin e fshatit dhe ky që teritori Dukatit i ruanin, i shoqëronin, do më thënë pasaj në veprimet e tjera që shkonin deri në Tiranë. Anglezët me sa kuptoj, unë kanë pasur një prezencë më masive se sa amerikane në territorin shqiptar. Sa pjesët zinin këta anglezët e dislokuar në Karaburun, dhe të në? Karaburun që... Dhe cila ishte detyra e tyre, se këtu po, ka qenë një zonë shkret. Anglezët ishi përhapur hynë dhe nga veriu, nga Jugoslavia, hynë shpet anglezët në Shqipëri, që kur pushtua nga Italia, grupe angleze filluan aktivitetin në veri. Dhe pastaj, në 23-shin, kur hynë Gjermanët, hynë edhe nga jugu, në zonën e Zagoris, ka pas misione angleze, ka pas në zorën në zonën e Korçës, Kolonjës, ka pasur në Biz, apo jo, ku ishte dhe shtabi ushtrisë nacionale shërimtarit të akove, kishte në zonë e Abaskupit, pasaj për Muarem Bajraktarit dhe Kryezive në Kosovë. Domethë, anglezët ishin më të prapur. Kurse amerikanët kishin këtë mision, kishin dhe agent pasaj individual, si tuash, por si grup ishte ky vendosur në Karaburun, dhe detyra e tyre ishin që të mblidhin informacion mbi dislokimin e forcave gjermane, kjo që kryesoreja. E dyta ishte të kishin kontakte me forcat që luftonin kundër gjermanëve, në rast të parë me ushtrinë nacionale qeverinëtare. Amerikanët nuk mbajtën kontakte me ballin kombëtar, sepse kur u vendosën grupi amerikan këtu në Karaburun, kishte filluar bashkëpunimi i hapur i ballit kombëtar dhe amerikanët ju ruajtën një
raporti me dhe patën marrëdhënie si thua vetëm me Fronti Nacional Çliritar. Anglezët mbanin dhe me njërët dhe me tjetër, do më thëmë, edhe me Ballin Kombëtar dhe me Fronti Nacional Çlirimtar, dhe këtu që një diferencë, si thua, substanciale do të thosha unë, që Amerikanët u pozicionuan që në fillim, do më thëmë, që në vjeshtën e vitit 23, në mbështetje ekskluzive të formacioneve partizane që luftonin, ata bile përshkruajnë dokumentat, raportet që kanë quar Amerikanët prej këtu në Bari, përshkruajnë dhe operacionet që kanë bërë Gjermanët, djegen për shumë dhe trajasit e kam parë, agendet Amerikane kam parë nga maje mali Dukatit, ishin majtë dhe e përshkruajnë, do me thënë se si të prirë nga balistët, do me thënë forësat Gjermane hynë në trajasit, dojnë fshatin të rësisht, gjithë zona nga e shifnin ata edhe lumit të Vlorës, u doqë u përgjit në pikërisht në dimrin e vitit 1923-24, dhe kurse Balli Kombëtar e tregon që është implikuar, dhe në një gjik këtu afër, që është Gjiri Gramës, ky shefi misionit angles, që thamë Quayle, kapiteni Anthony Quayle, ka bërë dhe dy takime me Skënder Muçon, shefin e Ballit. Dhe ai përshkruan shefin e Ballit të Vlorës, të zonës në përgjithësi, por që mbante kishte lidhje edhe me Dukatin, Skënder Muçon. Dhe në ato dy takime ky i tregon në shënimet, në ditarin e tij që ka botuar më njëherë në 45, pa mbaruar luftën. Kishin filluar akoma ato helmet të luftës së ftohtë. Dhe është shumë i sinqertë, ato që thotë i ka vërtet, i ka të sakta dhe të sinqertë. S'kish filluar luftë të ftohtë, si thua që me Frontin Komunist, me Bashkimin Sovjetik, që të manipuloheshin ngjarjet. Dhe ai e tregon që ka bërë një takim në muajin e shkurt të 44, ka bërë mas një muaj në mars dhe janë ndarë keq. I kanë sepse ky thoshte ju bashkëpunoni hapur me gjermanët. I thashtë Skënder Muçon. Dhe Skënder Muçon mu përgjej, i cili ishte shumë i zgjuar thoshte, po ishte shumë i hapur me mua dhe më tha troq, ne bashkëpunojmë me gjermanët kundër komunizmit. Se ne e dim që ju do ikni një ditë nga Shqipëria dhe do ngelen komunistët, kush do i luftoj komunistët, prandaj ne po bashkëpunoj me gjermanët për të zhdukur komunistët cilët ju nuk i doni. Ne e dim shumë mirë që nuk i doni komunistët në pushtet. Po i vaj, ne nuk i duam komunistët pushtet, po ne kemi vendosur një standart që kush lufton në krah të gjermanëve është armiku jonë, kush lufton kundër gjermanëve është aleati jonë, dhe ju e keni vendosur veten kundër nesh. Do të në kuptimin afatgjat strategjik, ky është edhe gabimi Balli, nuk veproj si e djathta italiane për shumë që pambarësisht se refuzuan komunistët, ata kryuan njësit e tyre partizane, duke patur të drejtën e pushtetit. Edhe në Francë gjithashtu edhe djathta ka luftuar, do më thëmë pushtu si Gjerman. Këtu të ne pati një, si tu është një arsyetim tjetër, edhe sepse këta babalarët, po themi, që ishin kryesisht Ballit, ishin dhe mosh të pjekur, ishin më të pjekur, se partizanët më të vjetërit ishin Shekje Peqi, ishte 20 vjeçë, kupton, edhe më i vjetërit, themi, kuse këta ishin, kishin bërë dhe luftën e parë botërore, dhe e ngatëruan luftën e parë me luftën e dytë. Harruan që luftë e dytë që një luftë për eksistencë, gjë të cilën e kishin shpallur dhe anglezët e amerikanët që në atë marrëveshjen e Atlantikut të famshme, deklaratë e Atlantikut, që kjo është një luftë për jetë a vdekje. Këtu nuk ka të luash të bësh diplomaci. Këta Balli ndoqi rrugën e luftës parë botërore, do më thënë që duke me një diplomati salone e shmos të digjet, ne mi vëndi vogël dhe shkuan, ca shkuan me austriazët në Shkodër, ca shkuan me francezët në Korçë, ca shkuan me italianët në Vlorë, këshu nda elita, po themi politike, në luftën e parë botërore. Dhe Shqipëria nuk undi e fare në luftën e parë botërore, nuk dhe rezikoj për sëri që të coptoj në konferencën e paqes në 1919. Do të thonë se cili donte të merrte dhe e trajtonin si një plak sepse s'kishte rol, nuk ishte subjekt i luftës, të themi, parë botërore.
Kjo nuk mund ndodhte në luftën e dytë. Luftë e dytë ishte luftë për jetë apo vdekje. Do më thënë, Hitleri është pali hapur që kombe të tëra donte t'i çfarose. Hebrejt, po, por edhe popujt sovjetik. Në radhë të parë sovjetikët, ai nxori një që është proklamuar ajo, një udhëzim, një ordinancë të tij të famshme që thotë që ushtar sovjetik, ushtarak sovjetik asnjëri të mos mbahet, po të vriten në vend. Ndryshe nga që vepronte me francezët, me anglezët, kur i kapte. Do më thëmë që e vërtet një luftë krejtë ndryshe, të cilën me sa duket këta nuk e kuptuan dhe thanë, ne po bëjmë si kur jemi me, në fakt ishin me anglo-amerikanët, nuk mund të thua, shpirtërisht, por po shfrytëzojmë këto gramat e fundit të Gjermanëve për të zhdukur rrezikun komunist. E, kjo nuk ju doli dhe amerikanët nuk e pranonin këtë logjikë. Anglezët edhe sidomos ministria jashtme angleze, domethënë Churchilli dhe Eden, që ishte ministri jashtëm, bazë betejës Stalingradit në shkurt të 43-shit, që u pa që Gjermania e kishte humbur luftën, ata u kthyen agjendës së pas luftës. Dhe domethënë si të dhe zbarkimi që u bën në Itali u bën në këtë funksion. Do më thënë që si të thua është të ruajmë Evropën nga vala që do vi mas luftës, do vi vala e komunizmin nga bashkimi së eti. Po, mendonë të Churchilli, mendonë të që ta prisa në mes. Amerikanët si, Amerikanët ishin për të hapur frontin që ja kishin premtuar Stalinit që ndyste njëshin frontin e dytë në Normandi. Kurse Churchilli, si dhenë për e vjetër që ishte, jo, i dha rëndësi Greqis, i dha rëndësi edhe... U mendoj një herë, do më thënë, bas të planit overall, që ishte e pushtimi Afrikës, unë mendua, ose i Sicilisë, unë mendoj, unë mendua edhe që të pak në Churchilli kishte plani që të zbarkonte të njerën Balkan dhe të prisë rrugën në Ushtrisë Kuqe, në mënyrë që mos avancon. Do më thënë të dilte në Berlin para Ushtrisë Kuqe. Pikëri, Anglia dhe Churchilli, që në luftën e parë botërore, por e këti ti, ishte që Anglia të zinte me zdheu, nga lindja në Perëndim. E kish marë premtimin nga që nga Venizelosi, që do jetë Kipron, Anglisë, Venizelë, dhe ishujt e tjerë në dispozicion të flotës angleze në kjovëse i jepë një vorjo e pirin të qulli dhe njërët. Se edhe ne thoshim që, do më thëmë pa i ditur këto gjera, thoshim mërë, pse Anglisë në Greqët? E tjesh, ata i thanë, ne ju vëm, jetë ishujt tanë që na i falet mas luftës parë botërore, ne i vëm dispozicion të flotës tuaj, na jepë Konstantinopolin, na jepë edhe vorjo e pirin. Dhe kjo ka qenë politika angleze deri në luftën e dytë botërore. Dhe tu ishte dhe kontradikta, të themi, e frontit nacional shërimtar, po dhe vetë, Mitat Frashëri ka lënë shënime për e dinte shumë mirë që anglezët do e shisnin jugun e Shqipërisë mas luftës. Dhe ka lënë shënim pa kënaqësi e madhe, e dinte edhe me Roger këtë histori, prandaj mbante atë raport të egër dhe e thonë dhe këto raportet e misionit amerikan e thonë hapur këtu. E thotë Troç Tom Stefani që erdi pasaj si shefi misionit, basë këti me Kedus, e kupton, e Tom Stefani erdi në 24, në shkur 24, dhe, origin nga Kosha. A me origin nga Kosha, dhe a i thotë, neve thotë, e me Roja, anglezët nuk i doronte dot, ne na toleronte. Kaq shkurt, ne na toleronte. Dhe me mua Ende Roja shkonte shumë mirë dhe praktikisht ai gadale shumë foto me hyrja në Tiranë, hyrja në Tiranë, në tribunë, në krahun e djathtë të Enverit, domethënë kishte një raport tjetër me amerikanët, sepse amerikanët ishin dhe ekskluziv në atë qendrim të tyre. Ne do mbështesim ata që thon, ku lufton, lufton fronti. Atëherë, anglezët ishin të përqendruar këtu me idenë që këtu, më folur me gjumë sot, këtu do ishte një hub, që një pikë shpërndarje e tyre toksore për lëtemi për zonën e Vlorës, e tila i të ndër më lusarake, në kojo. Shiko, anglezët dhe amerikanët hapën në fjallën kur hyrë në Italinë e Jugut, në Sicili dhe në Italinë e Jugut, hapën fjallën që do zbarkonin në bregdetin shqiptar. Dhe këtu ka pas një shqetësim nga Gjermanët, një kontrol të madhe, një frikë të madhe, të jedi që Durrësi u evakua pikërish, u pregatit për një qëndres kundër anglo-amerikanëve që do vijnë. Në fakt, nuk e kishin projekt zbarkimin. E bërë një tentativë, më vonë, në fakt,
nga fundi lukte. Nuk qenë, zbartimet vogla qenë operative ato, nuk qenë strategjike, domethënë. Atëherë u bë fjalë për një zbartim të anglo-amerikanëve strategjik dhe prandaj u bë mukja. Në fund të korikut dhe në fillim të gushtit. Mukja u bë sepse balistët, bali kombëtar e dinte shumë mirë që do zbarkonin anglo-amerikanët dhe do dite problemi pushtetit. Prandaj e ju përgjegjën ftesu se ka hershme që kishë bërë fronti nacional shërimtar për të bashkuar në luft kundër. Dhe u bashkuar në mukje që bën ato bisedimet, por realisht ajo nuk ndodhi zbarkimi dhe erdhën këto misionet. Këto qenë misione zbulimi, ushtarak. Dhe kishën organizuar një rjetë të tërë. Ke rruga nacionale, aty para se të shkosh në Dukat, ishte një shtëpia e një me emrin Xhemil Aliu më duket, që kishë marruar shkollën e Fulcit, që fliste anglisht, a i kishë pinë mu bizrugë, ajo kje bazë për anglezët dhe për amerikanët. Aty, blidhej, se kaloni kolonat Gjermane, ande kaloni, bizrugës, aty mere informacioni parë. Ka qënë dhe një tjetër pasaj dhe i shkollës Fulcit dhe a i nga Dukati, i cili jetë shkonte në Vlorë, shkonte deri në Tiranë ai dhe sillte informacion shumë të vlefshëm, përveç se amerikanët kishin një avantazh të madh dhe kjo nënvizohet edhe nga vetë anglezët, që amerikanët kishin një shqiptar, Ismail Karapici, i cili kishte qenë student ushtarak në Modena, i studiuar aty për ushtarak, ishte në një mosh jo të vogël, ishte 39-40 vjeç, i pjeku, ishte i majt, a i vetë thoshe ishte komunist, bile këta thoshin që bandë edhe yllin partizan ton amerikanët në raportet e tyre, por kishte kontradikta me partin komuniste, do në të nuk i quan të rinjë, të cilët gjitohen, të cilët bëjnë dhe terror, bëjnë dhe krime, kupto, nuk i shkonte dhe nuk njojnë, thoshte nuk e njojnë komunizmin fare, dhe kjo kishte dhe teorikisht kje i pregatitur. Dhe kjo që pedina kryesore e misionit Amerikan, kjo shkonte në Vlorë, kjo shkonte në Tiranë, duhet ishte nga Tirana, me gjithse ju kishtë në tyre që jam nga Vlora, Amerikande. Po, si mbje më ndër i bjës, nuk janë. Tiranës, Karapic, me gjithse Karapic të Tiranës, se unë kam pyetur, njofë kam dhe miqë nga kjo familje, nuk kishin të dhënat, nuk e njihnin, ose ka qena një degë e familjes, ose personi izoluar, e kupton, të kishte nënën vetëm, se në njerë thoshte kjo, takova dhe nënën time në ato raportet e ti. Dhe ky shkonte në misione deri në Tiranë, blidhte thash, mbi gjendjen, dislokimin e forcave gjermane, mbi raportet e qeverisë kuislinge me gjermanët, por dhe me Abaskupin, por dhe me Ballin Kombëtar, por dhe me Frontin Nacional Shërimtar, material shumë i vlefshëm që janë me qindra dosje, thuhet në të botimin që ka bërë ky koçari, gazetari madh amerikan i Boston Globe-it, Peter Lucas, ky thotë që janë, ky ka parë disa dosje, jo të gjitha, po aty janë me qindra dosje thatë që mund të bëhet vërtet një histori krejt ndryshe, si thua e prezencës do vemi me gjyri amerikanëve, po Victoria Hill, në mos gaboj, Reginald Hibert, që ka qënda i shef misioni pa partizanëve, a i thot që partizanët humbën një shansë të madhë me zënje në robë të generali Davis, ndërsa Jugoslavët patën presh në Foreign Office, se që kishin djalin e Churchillit, shef misionit anglezëve. Ndërsa shqiptarët humbën me zënjen robë të generalit Davis, patën pastaj dej në kolonel harritën, major, kapiten, kolonel, shumë atë misionare. A i që me gradë general, me gradë më të lartë, në shtaratëve që kanë qënë këtu. Dhe madhja i shkruan të nukujtimet e ti, aventura i Liriane, që thotë unë isha dhe më thënë ku shikoja këta njerës që jetin të mëzbatu në mes të borës, pa që ata ishin të partizanët, ishin të hipnotizuar nga fjalla tokë barazi komunizëm. Por më vonë, do më thënë, a i thoshtë që kampet për qëndrimit Gjermane ishin më mjënë sësa
fushimet e partizanëve, në sensin e kushteve të vështirësive. Pa. Po, është e vërtet kjo që ne dhe humbëm, do më thënë, nga zënja robe, David Sitapa, ishte një politik e foreign office të... Jo, ai në fakt gjatë luftës ka pas një pozicion ekstremist në mbështetje të frontit nacional shërimtar dhe në dënim të ballit kombëtar. Raporti i tij fundit, që është një në 17 dhjetor, më kujtohet, të 43-shit, ka dërguar raportin e fundit dhe është ultimativ për Foreign Office-in edhe për shtabin e ushtrisë britanike. Dhe i thot, nga ky moment ne duhet ndryshojmë politikë në Shqipëri. Balli kombëtar po bashkëpunon hapur me gjermanët. Të vetmit që luftojnë janë partizanët e ushtrisë nacional shërimtare. Britania e madhe duhet t'i denoncoj publikisht nga Radio Londra, se deri në atko Britania e madhe i lante dhe i lyente, më shumë fliste për balin, duhet t'i denoncoj dhe t'i kërcënoj që mas luftës do dalin për të bashkëpunim e gjermanët, do dalin për para gjykatës ushtarake, quhen dyrë. Dhe ka vlerësimet më të mira pastaj për Frontin Nacional Shërimtar. Mirë po, këta ishin të vendosur. Më duke se erdhën prapa nga Amerikanët, po. Helikopter. Helikopter turistik, do është ta. Edhe... Jo është ushtarak, të ishte në kamuflaj. Në shumë, e? Në basë këti raporti që a i qonë, që jashtë zakonisht i vendosur, ky uzu, sepse këta ishin në zonë e Bizës, këte e malit të Dajtit, dhe erdhen i rrethuan forcat balisto gjermane dhe u ndan. Shtabi me emër Rogjon ikën në një drejtim tjetër, këta zbritën te ura, te rruga e, po themi që lidhte e Tiranën me Elbasanin, diku aty në Librasht, kaluan, përkaluan lumin dhe kaluan kraun tjetër. Mirë po, për para se të zbrisnin në rrugë, u rrethuan nga një forcë balliste e një me emrin Biçaku të zonës të Qermenikës, i cili vetë ky i quan ballist në kujtimet që ka shkruar pasaj në vitet, në fund viteve 50 i quan që ishin ballist dhe këta azgjisuan dy partizan i vranë në vend. Dy partizan që shoqëro me gjithë se ishin të dytë plagosur dhe thot ky nuk bënin asgë kasmë, duronin thoshte, ju bie dhe gjaku partizanët dhe nuk bënin gë ke më, kurse një general italian që kishte qenë nga ata që ishin dorëzuar anglezëve, ai u lurinte thoshte sepse kishte një e kishte kapur një plumb kështu në qafë, po shkarrazi dhe u lurinte nga vimbjet. Kur mbritëm në këta balistët në quen të rruga, ku në prisin Gjermanët, thot, edhe putën në, muan putën në autoambulantë, kurse dy partizanët qishin, aty e kuptovaj që kishin azgjesuar, i kishin vrarë, ta, dhe e quen në spitalin ushtarak të Tiranë, në spitalin civil të Tiranës, generalin Davis, dhe thot dhe njëtë bukur aty, kur hyrë aty, thash, pash ishin një 300 ushtarë Gjermanë të plagosur, dhe ishin një 100 balist plagosur, dhe nga plagosurit të në kuptova se kush luftonte me Gjermanët, s'kishte asë një partizan sigurisht, dhe kush luftonte kundër Gjermanët. Dhe më të partizanët javëran, si tu është parasyve, kurse këta balistët. 300 Gjermanë të plagosur në kështë shifre vogë. 300 qurë, thot, në shëminet e ti, në ditarin e ti, që ka boshuar, thot pikërisht këtë gjatë.